numër 43 i vitit 2015 në nenin 95 të ti zoti kryeministër, përcakton detyrimin e qeverisë tuaj për të ndjerë një VKM për të përcaktuar kriteret e klientit në nevojë. Pra kriteret që ndajnë klientin në nevojë. Dhe neni 108 i këtij ligji përcakton që qeveria e zotit Rama brenda 12 muajve nga viti 2015 pra në vitin 2016 duhet ta kishë miratuar një vendim që kategoria e klientëve të nevojë, që në Shqipëri është rreth 84.000 familje, ta merrte sot energjinë elektrike këtu e 4 vjet të shkuara, duke e paguar shteti ose duke e rimbursuar shteti. Je i sigurt që nuk e ka miratuar? Nuk e ke miratuar, se unë të kam çuar në gjykat. Je i sigurt që nuk ka VKM? Sa bukur janë këto gjë shumë, të kam çuar në gjykat, më thotë. Je i sigurt? Është avokat Adriatiku, është avokat. Do m'japësh vetëm sa? 1 minutë kohë? Po, kalojmë te tjetra sa ta siguroj. Shumë i sigurt. Jepi te tjetra, po. Vim te çmimi i... Se me, dikë të vërtet, vim te... Ka dy VKM, nuk ka një. Ka dy VKM. Jo, jo. Ka një të vitit 2016. U gjendë, u gjendë, gjendë. Ka dhe një më pas. Jo. Janë tira gjera to. Nëzirë VKM-ën që i referon në një 95 të ligjit 23-2015. Jamë një sekundë, muskim rakë. Tani, kalojmë të karburantet. Karburantet. E dini ju sa taksa dhe tatime ka një liter karburant në Republikën e Shqipërisë? 6. Do t'i them. Jebi. 370 lek taks akcize, 300 lek tatimi vlerën e shtuar, 100 lek... Të vjetra të gjitha? Të vjetra. 100 lek taks licence, 270 lek taks qarkuimi, 30 lek taks markimi, dhe 30 lek të tjera taksën e skanimit. Tani, në total, të lutem, jo me lërë të mbaroj, pa do të gjithë. Në total, po jo se mi ikën kjo argument, do vim atë. Do vim atë. Në total, në total, mos më tërprit, të lutem. Jo se do kërkosh ndjes publike njërë këtu tani. Po mirë, më kërkoj unë, po me lërë tani të mbaroj. Tani do kërkosh ndjes publike si këllim. Do kërkoj unë. Në total, për një liter karburant në Republikën e Shqipërisë, shteti shqiptar merë 1.100 lek të vjetra. 110 lek të reja. I fut në gjep. Pjesa me të cilën është kosto reale e naftës është vetëm 50 dhe në 60 lek, pra 500 dhe në 600 lek. Pjesa tjetër i shkon shtetit. Tani ne themi Maqedonia, pse e ka çmimin më lirë. Më falë, Maqedonia, blenë burë si që blejmë ne. E sjo me anje si që sjojmë ne. E lë në portin e Durësit në magazinim se e ka detyrim si që lëmë ne. E merë nga Durësi e qonë në shkup me bota si që nuk e bëjmë ne. Se ne nuk e kemi atë distancë dhe e nëzjerë 300 dhe në 400 lek më lirë se ne. Pse? Sepse i heq një nga këto taksa, taksë në qarkuimit. Dhe ajo që po themi është, me qënë se karburantet janë rritu në bursë, sot, dhe karburantet janë qështje që janë e shkuara, pra ne po shkojmë drejt energjisë rinovushme, kjo krizë do zgjatë pak, atëherë shtetin ndërhyjnë përkohësisht për të ruajtur balancën e çmimeve në treg. Tashi, kjo është gabimi i dytë që bërë, po të flasim për të parin. Po, vazhdojmë. A, kam frikë se s'kemi koram. Jo, do t'a lësh tani. Bazuar... Fuaj sandrit dhe mos u lajme. Mbaj shënim aty. Mbaj shënim. Me sandrit fuaj sandrit dhe mos u lajme. Mbaj shënim aty që ta gjesh VKM-n me që se pas ke gjetur as në gjukat. Registrojt. Bazuar në VKM-n numër 8 të vitit 2015 për mbrojtjen e shtresa e nevoj. Për efekt... Vazhdojt dhe në fund, nuk pëndë në presë, njës. Urdëro? Nuk është kjo. Urdëro? Nuk është kjo. Do më lësh në barajon. Mbaroj. Për mbrojtjen... Ama, vedëm se e kryeministër dhe mbam përgjegjësi pra ato që thua, se unë nesër do të përgjigje në zyrtarisht për të, nuk është kjo. Mbaroj. Do më lësh në barajon. Po, njës. Një sekunda të ti përgjigjesh individualisht, zyrtarisht përgjigje mu. Zyrtarisht ti s'përgjigjesh, ti je një individ që mund thua çfarë duash. Unë nuk them dot çfarë dua. Dakor. Mund të jetë kryetari i një partie të re opozitare, zotë. Jo, nuk dojmë kur kryetari i partisë të re opozitare. Po, faktet se sot e i dha goxha faktet goxha pa merak. Nuk kam protagonizëm. Nuk kam protagonizëm. Nuk i dëboj opozitat, unë i afroj. Unë them inshallah po të ndalë një opozitë re. Nuk kam për të qenë, kjo është. Tani mos ta faktet nuk janë opinione. Mësoj këtë nga unë nëse do të kesh sukses në rrugën e jetës. Po. Bazuar në VKM nr. 8 të vitit 2015, për mbrojtjen e shtresave të nevojë, për efekt të heqjes së fashës konsumit të energjisë elektrike deri në 300 kW në muaj, përfitojnë kompensim energjie familje që trajtohen me ndihmë ekonomike dhe personi pak, do më thënë, me aftësi të kufizuar, kur është krye familjar dhe nuk ka antar të dhe nuk ka antar të familjes punësuar në masën 648 lekë, e të tjere tjere, kategoritë caktuar pensionistësh, e tjere tjere. Dhe, më falë, më falë. Dhe, të drejtë në replikës, tashim dëgjoj mua të them, në vitin 2021,
këtë kompensim e kanë përfituar 153.323 pensionist me efekt mujor, vetëm pensionistët se ka dhe të tjerë, me efekt mujor 10 milion dolar në muaj. Dakord? Në muaj. Po. Okej, okay? Kështu që 99.366.264 lek. Okej? Okay? Me efekt mujor. Kështu që në atë vit, në ose 894.296.376 me efekt mujor. Meqense e bëre transparente bëhet në fund. Mund ta lexosh kokën e VKM-s kujt ligji i referohet? Kokën në krye, kur thotë referuar në kushtetut apo në ligj kaq kaq, lexojmë çik çfarë ligji i referohet. Zhvetë referuar në kushtetut, po të flas. Po nuk i referohet ligjit që thash unë. Ajo është një mbavon, ajo është një ëndër që i është bërë sistemit për të rikuperuar këtë që unë them që ju nuk e keni bërë, sepse efekti i kësaj e theti dhe e bëm në vivëmën e dy e bëm